Min mama zonjë zotëri që o gaz heke ku se peshon prapa vim apo pas kanë qit zjarrin. Min mama zonjë zotëri jemi me Klik Plus televizion 21. Jemi bashkë këtu sot për të kuptuar pas një kohë shumë të gjatë se të lashët në Bashkimin Demokratik për Integrim si do të kalon dhe në çfarë forme do të kalon. Me neve është zotëri Bizet Mexhiti. Respekt. Zoti Mexhiti mi serdhët në kryetari BDI-s, deputeti, ish kryetari komunës Qajirit, kryetari degës së BDI-s në Qajir. Faleminderit për ftesën. Mirë serdhët. Mirë së gjithë. Respekt. Jemi bashkë me mitë tonë, Arben Rakocirin dhe Sefer Selimin, Ben Misejrë, Sefer Misejrë, fëndi e shumë. Kemi Zoti Mexhiti e s'na dotë këto për të kuptu grupin e zjarri, por para se të shkojmë në detaje, e pomë që në manastir, kishin shku BDI-a, pa ministrin Bekteshi, edhe kishit pra lajmëru edhe ju nëse s'ka bëjë, që të shkoni edhe manastir për para, por i pomë sot, kam pra lajmëru edhe në Qegran, për din teren, si grupe të ndara, ku është problemi zotim e qiti. Sa ma shumë që jemi afer elektoratit, afer bazës, afer qytetarit, ato të cilat në votojnë, është në të mirën BDI-s dhe subjektit. Edhepse këtu vizita sot më ndoj që është jo e hishme, përshak se kam pas shumë arsye për të shku në manastir, në qytetin e alfabetit, sidomos për shpinë alfabetit, për problemet që kanë me rrymën, për problemet që kanë ato pak të shqiptarë që kanë mbet në qytetin e manastirit, shumë më mirë dhe ishte kjo ekzekutiv të ishë më shpesh atje, afër problemeve të qytetarëve dhe shqiptarëve në manastir. Dhe jo sot, do me thonë, ku shkojmë për të ushtru një loj presioni, për të mos marë pjesë në tubimin të, që është paralemru më mënyrë transparente, më mënyrë publike, që do shkojmë të takojmë qytetarët për të bisedu, bashkë bisedu me, do me thonë, me vërejtjet tonë, se jo, dhe vërejtjet atyre, dhe për dalë, dhe më thonë, me konkluzionet të përbashkëta. Ju kishit në plan, apo i kini anullu planin që të shkoni në manastir? Jo, ne, dhe më thonë, kemi kërkes nga dikun 7-8 dek të Bashkimit Demokratik për Integrim, në manastir. Para me fillum në Studeniçan, okay. Dhe më thonë, e dyta është në manastir, më ndej ka një agent tjetër, dhe më thonë, me forumin rinor, me vendbanime tjera, gjithkun ku, ku kërkojnë qytetarë të takohemi, të bashkë bisedojmë dhe dëshkojmë. Dhe vizita sot ishte e papritshme dhe jo në funksion pra të zgjidhjes së problemit apo të mirën e BDI-s. Ndërsa takimet që janë paralajmëruar në Gostivar janë mund të me strukturat në Qegran, krejt janë në rregull, edhe ne kërkojmë domethënë që edhe pala tjetër të jetë të qytetarit, edhe aty do shifët realiteti, a janë këto vërejtje me vend që i plasojmë ne, mirë po ka një paregullësi, dhe më thonë, ku, apo një jo e vërtet, ku thirëm e një, dhe më thonë, vendim të këshillit të përgjithshëm, dhe, dhe më thonë, prandaj dalin në teren. Mendoj që këshilli i përgjithshëm nuk është s'ka mbajtë në ledhe, ka më shumë se një vjet, pra, dhe kjo është e pa vërtet, dhe më thonë, Kush e ka thënë këtë për këshillin e përgjithshëm që po thoni ka rrit? Në tubimin për Qegran, do të thonë okay. Thirrën në një vendim të këshillit të përgjithshëm që nuk është as pak e vërtetë. Kush thirrën? Po tash unë kam pa postimin te zoti Gruje. Po, edhe unë kam pa aty dhe okay. Flas do të thonë që tjetra është gjithçka në rregull, është mirë. Dhe jo vendim i këshillit të përgjithshëm. Po jo i këshillit përgjithshëm, okay. Sepse kohën e fundit nuk mban mbledh as kryesia qendrore, lërë më këshillit përgjithshëm. Shkuam para jush në manastir, juve keni shku në Studeniçan, ju kemi pa, po interpretoni si është gjë e mirë kur jemi afër elektoratit, ma vonë apo më herët, po përmbushja atyre. Të bëjmë kështu shumë pa të klef, kush është problemi zoti Mexhiti që ti definojmë nga fillimet që dim pastaj ku shkojmë. Pra... Se këto ankesat juve nuk janë të sotit, nuk janë dje, nuk janë para vitit 3, janë tashe, 2 vjetë e sa. Pra para 2 viteve është themelu kjo qeveria e parë në Zaev, dhe që atërë unë kom shprej publikisht hamendje dhe kritikat e mija, në më thonë për ta votu këtë ekzekutiv,
Mirë po, edhe publikisht e kom thonë para të ndërtesës e parlamentit, sakt, që vetëm për një arsye dhe votoj qeverin, pra për hatat të Ali Ahmetit, kryetarit, dhe për shkak situatës e cila e kemi prit pra që të pason, pra integrimit në NATO, integrimit strategjike, problemet dhe mungesa e numrave, mungesa e stabilitetit në atë ko, pra nuk desha që të jem shkaktari asaj situate, edhe pse pra parimisht pra që në fillim kom qenë kundër. Arsyeja e para është që votat në teren i kemi mbledhur me në krye me Ali Ahmetin, po me ne, dhe ky ekzekutiv nuk ka qenë pra i cili është ballafaqur drejt për drejt për të marrë votën e qytetarit, pra ka qenë në një farë mënyre i pa legitimitet tek qytetari. Argumenti i dytë është se ky ekzekutiv, ndoshta është i vetmi ekzekutiv i Bashkimit Demokratik për Integrim, i cili nuk ka kalu as filtrat e partisë apo strukturës, pra nuk ka kalu në Këshillin e Përgjithshëm, pra nuk ka legitimitet as të qytetarit, as të strukturës të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe këtë e kemi përbi për shkak autoritetit dhe hatrit ndaj Ali Ahmetit, dhe ju kemi dhënë mundësi për shkak integrimeve, dhe më thonë brenda 2 viteve që ta dëshmojnë vetë vetën s'paku me punë. Dhe arritëm pra në një situatë ku 3 vite pas mbajtjes së kongresit, organi më i lartë partijak, dhe ndërmjet 2 kongreseve, dhe më thonë ka është formu vetë në këshilli përgjithshëm dhe nuk u formuar në organet tjera partijake, kryesia qendrore, komisionet, sekretariatet, dhe kjo është një tendencë pra për pasivizim partisë, pra në partijit nuk ishtë... Tendencë kujtë? Së të vendosë Ali Ahmeti? Do dalim. Do se gabojmë kalëzë? Do dalim, dhe më thonën, mendoj që është tendencë ekzekutivit në krye me Zotin Gruvi, po e toleruar nga kryetari Ahmeti, dhe mos funksionimi, mos pasje debatit, analizave, konkluzioneve, logarithënjes, pra që janë vlera të cilët e kanë bajt frimën e Bashkimit Demokratik dhe e kanë bo fituese në gjitha ciklet zgjedhore. Arritëm në një farë më në fund pra që të formohet kryesia qendrore, kemi bajt 2 mbledhjet e kryesisë qendrore, tema kryesore ka qenë logarithënja e ekzekutivit, e cila është dorëzuar në kryesinë qendrore, ky raport për mbledhës i ekzekutivit, dhe në mbledhen e dytë kemi bërë edhe shqirtimi i raportit të ekzekutivit. Pra kemi bërë revizion të punës e ekzekutivit. Po, të se qa kanë shkrua ta, dhe, sakte pasak. Dhe më thonë, arsia kryesore, pse dhe më thonë, kjo ekzekutiv duhet të pëson ndryshime dhe të shkon, është se ato edhe për kunder argumenteve të para që i përmenda mos legitimitetit, është se brenda këtyre 2 viteve, dhe më thonë, kanë haru krejtësisht programin e Bashkimit Demokratik për Integrim, pra ky program 2020-2024, nuk është realizu asë 1% e programit e Bashkimit Demokratik për Integrim, pra kemi devijim pra krejtësisht e programit partijak, dhe kur i bëjmë revizionin e raportit, delë që 2% janë në investimet kapitale, decentralizimi nuk ka lëviz as pak, gjuha Shqipe, edhe pse është me liqë, dhe më tonë, e definume si gjuhë zyrtare dhe ka agencion dhe inspektorat, nuk është ndërmarë, po thuj se asë gjënë në drejtim, qeverit më banë në gjuhën më që njështë, dhe më tonë, UÇK-ja nuk përmendet askund, pra në gjitha sferët që ato kanë përmendë si sukses, edhe ne morëm theksin kryesor pra infrastrukturën, që ka qenë një ndër temat kryesore të këti ekzekutivit, pra i cili ka gjysmat e ministrave pothuajse shqiptar, ka 80% të resorëve ekonomik që mbulohen nga shqiptar, dhe ne kur menduam që dhe i fokusohemi ekonomisë për ta njëherë për gjithmonë për të hapë rrugën dhe për të prishën e oligarkëve, për të prishën dhe më thonë e monopoleve ekonomike në këtë qytet, dhe për të hapë qasje për më thonë edhe për biznesin shqiptar, ndodh e kundërta që realizimi është katastrofal. Dhe mos performanca e tyre është ajo që është kryesore, dhe po ashtu është një tendencë duke paraqitë si reforme BDI-së, mundohet, në këtë rast pra, Zoti Grubi, që mundohet të paraqitë si reformë, mundohet të eliminon një trashëgimi të BDI-së, duke i eliminuar edhe politikisht personalitetet politike, në më thonë brenda shtyllat e Bashkimit Demokratik për Integrim,
duke mundu për të bënë një trashëgimi tre, një trashëgimi e cila është larg originales, larg burimores, pra thjesht është një tendencë për tjetërsimin e bashkimit demokratik për integrim. Edhe po ashtu edhe në aspekt ideologjik, deklarata e parë e tij, domethënë si zëvendës kryeministër, ka qenë etnosme, pra jemi të njëjtë, dhe kjo mendoj se veç më hap dilemën, se këto e kanë bënë një traumë ndërmjet marrëveshjes së Ohrit dhe integrimeve europiane, apo në këtë rast pra shoqëri për të gjithë, që faktikisht e zhduk trashëgimin kryesore, apo shtyllën kryesore, apo ajo që është një farë lloj kushtetute e bashkimit demokratik për integrim, pra marrëveshjen e Ohrit, e cila ka avancuar çështën shqiptare këtu. Okay. Po njëjmë Rusi përbashkët, kur pyeta kush është problemi, po bëni ata ngrupin problem. Po është e zakonshme, pra... Te di sakt, më thonë. Që njeriu i parë i cili është në qeveri, edhe zakonisht se cili mirët me qeverin, më thonë, me vlerësimin e punës, performansës. Dhe po thonë, është problem, sepse s'po e zbaton, dhe s'po i arrin, dhe po donë me reformu partinë ndryshe. Tjetërsu. Me tjetërsu. Për reforma jemi gjithë, dhe më thonë, po edhe reforma, mendoj se Bashkimi Demokratik për Integrim, ka 20 vjet tradit, 20 vjet ka kriju kuadra, vajza dhe djemtri, të cilët e njohin frimën e Bashkimit Demokratik për Integrim, kanë taban kombëtar, kanë performancë, kanë, domethënë, arsim të duhur, kanë përvojën e duhur dhe ato mund të jenë e ardhmja e Bashkimit Demokratik për Integrim. Dëgjojmë bashkë problemet që ngon tani. E para po kalojmë tej. A mendoni që nuk e den Ali Ahmeti këto probleme apo këto që po thot 20 kryetari apo edhe pse s'po ja për shkak. Alia Artanin, po e bëjmë blanku kështu. Jo, unë do ta filloja pak më ndryshe sepse besoj se sonte do kemi mundësi të shqyrtojmë më tepër dilema, të cilët unë do të thoja që janë goxha me interes për publikun e përgjithshëm, jo sepse ndodhin në BDI, por sepse BDI-ja ka kapacitetin dhe është në qeveri dhe dikton edhe jetën e qytetarëve dhe këtë më duhet disa herë ta porosis, sepse në fund fundit lufta brenda BDI-s është çështje e brendshme e BDI-s, ndërsa për interes për ne si qytetarë dhe opinion është që ato kanë mandatin, kanë potencialin dhe kanë të dhënë vullnetin e popullit për të cilë vendime. Unë do të thëja edhe do të ndoshta për mua është më me interes ose vazhdon të ngele si një enigmë që kjo luftë brenda BDI-s, po mundohet maskohet herë me mos realizim të programit, herë me jo legjitimitetin e votuesve të tjera e të tjera. A nuk është kjo lufta për atë se kush do të trashëgojë Ali Ahmetin? A nuk është kjo betejë që zhvillohet brenda për brenda BDI-s, një betejë legjitime, pas 20 vitesh udhëheqje nga Ali Ahmeti se kush do ta merr kreun e partisë. Dhe këtu mua më shqetëson kjo që nuk i jepet theksi edhe nuk thuhet publikisht. Se në fund të fundit zoti Ali Ahmeti një ditë qoftë nga mosha, qoftë nga natyra do t'i përfundoj mandati dhe nuk do të jetë më në krye të BDI-s. A nuk është lufta juaj me, si që t'ju një ju klanin e zotit Artan Grubi, luftë për kush do të trashëgojë Ali Ahmeti? Mendoj e pritshme është që kjo në këtë kaje mund të shkon biseda, po edhe një herë, më thonë, e këmë thonë katërsi, e këmë thonë kryesi qëndrore, e thamë edhe publikisht. Nuk kemi as pak problem dhe dilem rrëth asoj se rrëth Ali Ahmeti. Po është lideri pak kontestueshëm, i duhet pra një historie suksesi shqiptarëve të Maqedonisë, ushtria shkrimtare kombëtare është pjesa më e ndritshme e historisë së shqiptarëve në Maqedoni dhe fundi fundit i duhet edhe një mit për gjeneratat e reja. Pra, këtu askush nuk ka problem, domethënë me liderin në këtë rast pra. Po keni probleme çka pas tij? Kryem pas liderit. Pas liderit. Nuk kemi hap debat dhe më thonë rrëth asaj, sepse a i ka shprejt dëshirë që ta u dheqë Bashkimin Demokratik për Integrim, edhe unë e thamë publikisht, qoftë të jenë ato dhe 4 vitet e ashme dhe 8 vitet e ashme, unë personalisë izet me gjithi, po dhe të bashkëpunëtorët e mi, jemi të gatshëm të shërbejmë, dhe më thonë, subjektit të cilin u dheqë Ali Ahmeti.
Ne kemi problem këtu, faktikisht se përna paracitët, dalë nga dalë një situatë, sikur liderit de facto i Bashkimit Demokratik për Integrim është Artan Grubi. Pra ne nuk kemi problem me Ali Akmetin si kryetar partije, po kemi problem kur zbehet, dhe më thonë, figura e ti, e prej lideri, edhe dykush, dhe më thonë, me metoda propaganduse, dykush, dhe më thonë, këtë rast pra Artan Grubi, përgjigjet në mentali Akmetit, lëshon video kur i kujtohet, dhe më thonë, kur duhet ne e ngacmojmë ose e kritikojmë Artan Grubin, ai na përgjigjet me video në mentali të Ali Akmetit, pra del në fotografi ku shpeshe ndodh Ali Akmeti është në hija dhe në prapavi, dhe këto kreto hapi një debat, se gjithë, nuk ka askush dilem për Ali Akmeti. Po ama, dhe më thonë, ka shumë dilem dhe shumë debat mërenda strukturës se çka po ndodh, dhe më thonë, me këto porosi që je Artan Grubi. Po, a mendoni që, megjithëse ju e thoni që Artan Grubi dhe pjesa ekzekutive, po e tjetërson partinë, nuk ka asnjë mbështetje në elektorat. A nuk mendoni se krejt këtë pushtet dhe krejt këtë mbështetje që e ka brenda për brenda ekzekutivit nuk ja jep Ali Akmeti i zotit Grubi? Pra, unë nuk kam as pak dilemë, dhe jam krejtësisht i sinqer deri në fund. Për Ali Akmetin edhe një herë e them, është kryetari im dhe dy shërbej edhe 4 vite dhe 8 vite dhe jem mbas ti. Po, ama, jo çdo herë, domethënë, mund edhe Ali Akmeti dhe herë ketë vendimet gabushme. Po. Në këtë rast, kjo që ndodh me Artan Grubin, ose nuk e shë, ose e bën gabimisht. Porësia është, domethënë, se kryetari de facto i Bashkimit Demokratik për Integrim është Ali Akmeti. Artan Grubin, dhe, de facto. Po, de facto, sepse... Po, ju Artan Grubin e një pare Ali Akmetit. Po, tjetërsim, dhe më thonë, edhe të ideologjisë të Bashkimit Demokratik. Nuk është frymë e BD-s sërëmënë, askusë në rimeneve. Nuk është frymë e BD-s pra për të kacafit me kundështarët dhe për të bo armish politik në Kreto. Ne njojmë frymën e Ali Akmetit dhe BD-s edhe kër është bo atentat në neve, kemi dalë, kemi thënë, nuk kemi plumë për shqiptarët. Dhe jo e kundër të atash, dhe më thonë, ne të provokojmë të tjere. Burimi, në vazhdimësi të Seferit, realisht burimi Artan Grubit, i fuqisë të zëvëndë kryeministrit Grubi, normalisht burëm prej liderit Bashkimi Demokratik për Integrim, ma mërë mendja. Pa diskutim. Êshtë e pa diskutushme kjo. Një, dhe dyta, nëse marim edhe analizojmë paktën ne që jemi për jashtë, nësa dhe Zoti Megjidi që ka qenë afër kryetarit të BD-s tash e 20 vite, nuk është hera parë që sulmohet zëvendës kryeministri ose njeri i dytë në ekzekutiv të maqëritë brenda Bashkimit Demokratik, kujtojmë sulmet njëta, po dhe matë fuqishme ka pasë Zoti Musa Gjaferi, kër ishte zëvendës kryeministri, ma djedhe nga shumë faktor, tjashtë të më të breshëm, dhe aty është dëshmu që Zoti Ali Akmeti nuk e jep let një farforme njëri unë e dytë që e ka afer vete. Kemi edhe raste tjera, flasë për principë parime. Amo raporti, Musa Gjaferi, Artan Grubi, me Ali Akmeti në shke tjetër. Mirë, ta... Këtëm, 14 vjetë, me sa vjetë, 11 apo sa mund kjenë, 12, mos ma zini për të malë, por tre fesh i periudës që ka Zotri Grubi dhe Zotri Gjaferi me Ali Akmetin. Mirë, mund t'a e përshembu në tjetër. Si, zëvenë së këmistër, po, amo figura ki tjera. Okej, ki rastin tjetër. Kishim rastin përshembu dhe kandidimit të kandidatve për kryetar komunës në Tetovë dhe Gostivarë. Okej. Në të cilin një opinion një jashtëm. Po. Edhe kemi diskutua dhe këtu. Dihesht e një farforme, po besa dhe hullumtimet që shumë problem do t'a ketë zonja Teuta Arifi të fiton, mos të flasë edhe për Zotin Nevzat Bejta, për cilin e dim gjithë sa u investu, me qeveri, me bëdri, gjithë ishin negosivarë dhe prap humbën. A presioni malë ndaj Ali Akmetit ishte që të ndronë ata kandidatë, të pakën, të një piesë, më pakën, BDI, për të piesa e jashme. Pra, unë po mundona ata analizoj tash e 15 vite mënyrën e funksionimit të Zotit Akmetit. Që nuk tërhiqet. Që nuk tërhiqet. Edhe deri tash të pakën, deri sot, Ali Akmetit duket një farforme, po jep një farporosie që nëse tërhiqem, tërhiqem bashkë me Zotin Grubi. Nga ta që e shohmi, edhe nëse analizojmë edhe formën e funksionimit edhe parimet ose principit e Ali Akmetit.
Dhe du pjesën tjetër ta kalem atë për të temat dhe performansat dhe numrat, se sa ta përshimisht të përmbami atë. Dhe mundohem dhe më thonë këtu ta përmbjulli. Ne mendojmë se jemi çdo ditë me strukturën, çdo ditë me qytetarin, dhe mendojmë se e kemi ndëgju, dhe më thonë, me vëmendje, vërejtjet dhe kritikat e qytetarit shqiptar. Po logu dha një përgjigje në zgjedhje. Po, sakt. Dhe më thonë, pikrisht Artani, Bujari, Fatmiri, ishin ata cilët e kanë udhëhequr fushatën, atë sërmënë në Tetov, Gostivar, Vrapqish, Zhelin, Bërvenic, dhe po logu nuk ishte i zëshëm si ne, në këtë rast, si grupi i zjarit, ose si kjo pjesë e kryesis, po në zgjedhje dënon këto politikë. Nëse e marim Çairin, prej themelim të BDI-s, 5 qershor 2002, deri më sot, Çairin në vazhdimësi, Çairi dhe Saraj dhe Likova, në vazhdimësi kanë sjellë fitore të Bashkimit Demokratik për Integrim. Një herë, do të thonë, kanë ndodhur në Çair, kur bartës liste ka qenë zoti Grubi, BDI ka dalë e treta, partia e tretë në Çair. Dhe me njerë me 2017-ën e rikthim, do të thonë, këtu. Këto janë vota, do të thonë, këto janë indikacione, dhe është indikacione i tretë është anketat e Irit. Sepse anketat tjera mund të jenë porositura prej këtij kompi politik, atij kompi politik, po mendoj se Iri mban një përgjegjësi se është nga Instituti Amerikan dhe ndodh për herë të parë në histori që opozita te kalon BDI-n. Çka duhet ndodhe që BDI të hapet debati, që të shifët që nuk shkojmë në kaje të duhur. Dhe më thonë që duhet këtë një, fillimisht një debat, duhet këtë, dhe më thonë, analizë dhe të vim në konkluzion, të analizem këtë qështje, që të përmirsohemi sa s'na ka përmirsu popullit. Kjo është qëllimi. Zëti, me gjithi, askush nuk e konteston autoritetin tuaj në Çair. Biles edhe amateri më i madh politik, e di që ju jeni alfa dhe omega për Çairin edhe pjesën më të madhe të Shkupit. Edhe e din që zoti Grubi nuk ka mbështetje reale në bazë. Këtë nuk e konteston askush. Mirë po, fuqia e zotit Grubi nuk vjen nga baza, vjen nga zoti Ahmeti. Dhe këtu ju thoni që zoti Ahmeti është i pa kontestushëm, ndërkohë që ja kontestoni vendimin që ai ta vendosi parin e Çairit, zotin Grubi. Tash, për mua është e paqartë se si mundet pranohet zoti Ahmeti pa kontestushëm, ndërkohë që bën me vendimet kontestushme. Dhe këtu është problemi që ju nuk e thoni hapur që zoti Ahmeti është gabim. Zoti Ahmeti nuk e ka me të drejtë, nëse ju mendoni ashtu. Që zoti Grubi është i pari jo vetëm i Çairit, po i gjithë pjesës ku shqiptarët janë shumicë. Dhe për çdo vendim në qeverinë e Republikës Maqedonisë që tangon shqiptarët, BDI-n, por edhe më tepër, ai që pyetet prej fillim deri në fund është zoti Grubi, por me aminin e zotit Ahmeti. Prandaj, mendoj që është më e udhës që ju, unë mendoj paktën për mendimin tim që ju keni plotësisht drejt për ta kontestuar vendimin e zotit Ahmeti, por duhet ta thoni qartas. Dhe të pranoni që edhe kryetari juaj është i gabushëm, nuk është i pagabushëm. E thashën e se të. E tha. Për jetë pare dëgjove dhune, sa në të thakë? Pak ma jetë. Nuk se unë du këtu të qartësojmë. Nuk o kjo përplasje e imja, ose ato që janë me mu, me zotin Ahmeti. Po edhe mund tjetë, pëse mos jetë? Është nuk mundet, është pjesë e demokracis, apo? Jo, ma tendenca është dikush do të fshihet pas Ali Ahmeti. Po gjithmonë fshihet, do me thonë, zotit Grubi gjatë gjithë kohës fshihet pas zotit Ali Ahmeti. Ju e kritikoni atë, a ju qonë video me këngë prej Ali Ahmeti. Do me thonë, këtu pajtojme. Po. Do me thonë, unë nuk du të hinë në atë skenar, do me thonë, që dikush e imponon, që ne jemi përplas drejt për drejt këtu me Ali Ahmetin, edhe e kemi kundër Ali Ahmetit. Leo. Atëheri bje që zoti Ali Ahmeti ose është naif, nuk e kupton çfarë loje i bën Artan Grubi, ose me vetë dëshirë e lejon që zoti Grubi të manipuloj me figurën e ati. Do me thonë, këtë rast, ne mendojmë që duhet të revidohet dhe nuk pajtohemi me vendimin. Sepse fundit, kjo është qeveri politike që bazohet në vota dhe duhet këtë legitimitet se cili tek votuesi. Dhe nuk është asë qeveri teknike, asë qeveri ekspertave, asë tjetër. Nuk pretendoj që ne e kemi me drejt 100%.
Po ne po mundohemi, mos ndodh si në pollok të heshtim dhe qytetarit na dënon, ne po mundohemi të alarmojmë strukturën, të ngrejmë zërin e qytetarit, duke u bazu që është anashkalu programi, duke u bazu që nuk ka performancë kje ekzekutiv, nuk ka vota kje ekzekutiv, dhe duke u bazu të anketa irit, dhe shumë indikacione që flasin që BDI duhet të bënë ndryshime dhe fund e themi që jo nuk duhet të shkon Artani e të vjen i Zeti. Po të shkon dhe më tonë këtë ekzekutiv për mos përmbushje, për mos performancë dhe të vinë djemë dhe vajzat të reja të cilët janë të pregaditur e njojnë frimën e BDI-s, nuk kanë ardhje në BDI dhe mund të ballafaqohen më mirë me sfidat e kohës. E tani, atë bëjmë kështu. A mendon juve që BDI-a mund të fragmentohet, mund të coptohet shkaku i Artan Grupit? A e besoni vërtet këtë sana? Mund të na thonë publikisht? Nuk du ta besoj, se BDI-a nuk është 20 vite, ka një histori 40 vite, duku fillu te LPK-ja, okay. Te proceset, dhe më thonë, UÇK-s Kosovë, UÇK-s Maqedonisë, në Preshevë, dhe 20 vite ky bashkim demokratik për integrim të vjen në situatë për të shkatruar për një individ, nuk duhet ta besoj këtë. Atëre, ne çka në Sali Ahmeti nuk e ndron zotin grupin, pro, çka? Sepse jo afat s'keni vën letrën që e keni dërgu kryetarë. Ne kemi... s'ka afat ajo letrën? Në bazë. Letë na thot baza që ne kemi gabim, ne, para sovranit, para qytetarit, ne me shumë kënaqësi dhe pranojmë. Po nëse Ali Ahmeti nuk në ndëgjën neve, s'po po le ta dëgjën bazën, mira që delin që granë. Le të lëviz këtë vendbanimet dhe dhe shef realitetin që ne po mundohemi t'ja themi të vërtetën. Po çka nëse nuk e ndron? A keni afat kohora, e dini kur, deri kur, mund të flasim neve për grupin e zjarrit të lashët e brendshme? Ne nuk mundemi pa fundësi, se Maqedonia nuk ka 200 milion, ka jo, sa ka mbet, kemi fillon së dhe një qanë për një periudhë. Do i lëvizim, do më thonë, në struktura, do i ndëgjëm struktura, do dovim përfundimet. Për të bërë qëka? Unuroj që edhe Zoti Ahmeti ta dëngjon spaku bazën dhe të vinë në konkluzionet e vërteta. Sepse ne mund ngrejmë zërin, prapa ajo është lideri, ajo është kryetari, ajo mund t'jep kohje partisë. Mira, ka nëj iniciativë, pak të në pikpamje procedurjale, mrenda BDI-së. Do të thotë që kjo qështje, kjo shqetsim i juj të ngritet, besoj diskutimet veç kam fillu, pa diskutim në 12 e fundit, po të shkot në bazë procedurave të parapame, si është e parapame, tash me votim, apo qovë këshilë përgjeshëm, qovë kryesia. Që të përmbyllet. Nështë ta faj jonë, është që kemi hesh shumë, kemi toleru shumë. Po atë po thëmë 2 vjetë, zotim e gjitë, kuptoni 2 vjetë. Po kjo nuk opi dje. Pra ne kemi insistu, bashkë të procedurat, që në bazë kongresit, ndërmjet 2 kongreseve ka 4 vite. Ne 3 vite kemi prit, dhe më thonë, që të themelon organet. U themelu kryesia qëndrore. Mbajtën 2 mledhe. Ama, jeni sinqet, ju lutë në kjo, është që është Zotit Ahmeti, a i ka mujtë me zi. Mledhe e parë është raportim, mledhe e dytë ka qenë shqyrtimi, revizioni raportit, mledhe e tretë e kryesis qëndrore, u dashë që të mbohat dhe të vjenë ai konkluzionet. A i kemi 100% drejt, a i kemi 50% drejt, a i kanë ato drejt, dhe do kishë konkluzionin në atë mledhen e drejt. Mledhen e drejt në lemrun që nuk mbahet. Kur në lemrun që nuk mbahet, ne shfrytëzojmë një mekanizm demokratik, dulëm në presë konferencë, dhe atë që e kemi thonë në kryesi qëndrore, e thonë para opinionit, para elektoratit. Kur në apitën cilë djetë hapi arshëm thonë do dalim të qytetarit, të votusi, sepse ato në japim forcë dhe ato në e marim forcën. Dhe ne atë po e bëjmë. Dhe pas, mendoj, është e mira, tash që edhe bashkimi, edhe pala tjetër, dhe më thonë, dhe delin në basë, uroj, dhe më thonë, qytetarit të jenë takime me qytetarët, jo me funksionarët, nëse dhe jenë takime me qytetarët, unë jam optimist që dhe vim të vendimet e drejta, nëse dhe mbushën salët me funksionarët, dhe më thonë, atër nuk dhe ketë, prap nuk dhe jetë fotografi e qartë, dhe nuk dhe jenë konkluzionet e qarta, dhe më thonë, aty, po uroj që tjenë takime me qytetarët dhe dëgjohet zëri i strukturës, i militantit, i qytetarët dhe dëvim të vendimet e drejta. Po të vendimet me gjithat ju në Zotit Ahmetit, që të gjitha ju në të ti. Ju po thoni s'pi kontestoni, ka gabu, në regullë, dhe thatë ka gabu, po. Kjo që është tashe 2 vjetë, është kuptoni tashe 2 vjetë është kjo që është, po. Qytetarët dhe blerëson fund, a e kemi mirë, a e kemi keqë. Që tashe ne nuk themi që jemi pa gabushëm edhe ne.
pa dash me deviu debatin, po realisht kjo që po ndoll në BDI Fatmir ka një dy rrisi, do kisha thon shumë pozitive. Hajde, hajde. E para është për të ardhur keq, që kësi debati për performancën e zyrtarëve të BDI-s nuk ka pasur më herët. Edhe uroj se kur gjë mos dal nga kjo të vendoset më standard. Dhe besoj që mund të vendoset që është diçka një avancim goxha i madh i nivelit të demokratizimit jo vetëm BDI, por edhe në shoqërinë shqiptare. Dhe e dyta, nëse e shën rrafshin lokal në interesin e BDI-s, është shumë interesant, BDI-a ka kap tash dy hapësira, ka kap edhe hapësirën e opozitës përmes grupit ashtu quajtur zjarri tash kaloi nuk ka tendencë se se bimë nuk e ka pasu edhe kjo pjesa ekzekutive. Apo kuptoj, u kam të lashë. Ju shkoni në manastir, ata shkojnë para ju. Ju keni me shkuën në Çegrat, ata shkojnë para ju. Ju shkut, pse shkoni të bashkë krejt? Isha mundu edhe një Zotin Hameti për shkak. Fatmir, po pyes, pse shkoni bashkë? Fatmir, Zoti Megjidi, ndoshta edhe këtu meqense përmendën manastirin, kam një vërejtje që ndoshta duhet t'jeni pak më të kujdesshëm ju edhe BDI-ja në këto zonat ku janë shqiptarët shumë pak. Siç është manastiri, Velezi, Krusheva, janë disa shumë specifike. Po. Sepse atë janë aq pak dhe aq, po, betejat letë bëhet në Shkup, letë bëhet edhe Ashpër, Tetov, Gostivar, dhe ndoshta ato zona duhet të kjetë pa kujdesu në mendimi, imë është ato zona, pavarësisht kush djetë në pushtet, duhet të jenë me atë parti. Makar edhe opozita, sepse në shumë zonat vogla, kanë shumë nevoja, ne tjerë që jemi këtu në kryeqenë edhe i harrojmë shpesh, puna përfshirë dhe neve, mediat, dhe ndoshta do ishte mirë që në tarnë këto zona të nga këto betejat e vajan që i ndër. Beni, unë nuk besoj që kjo do të reflektoj të përqarje e shqiptarve, se do të reflektoj të përqarje e BDI, se cila veç më ka fillu. Edhe nëse ju ndëgjova me kujdes, zoti Megjiti, ju that, ajo palë dhe kjo ne, kupton. Veç më është kriju një fraksion. A më kërështë një, ajo është edhe Ali Ahmeti andaj? Në palën tjetër, në anën tjetër... Po, në fund të BDI, dhe përton, tash nëse... Edhe nëse do të ndigjoni edhe zotin Ahmeti pas darkës famshme në Tiran, në pyetje nëse do të merë një pjesë në manastir dhe ose në Çegran, zotin Ahmeti tha ka vetëm një BDI, dhe BDI-a mban të bim në Çegran. Kjo ishte parafrazimi asaj që mesajit të cilën e që zotin Ahmeti. Unë nuk dyshoj në potencialin edhe në forcën tuj që e keni në teren. Mirë po, imidži kryesori BDI-s dhe kur flet zoti Ahmeti për BDI-n, flet për vetën e vetë. Personifikimi i ti me BDI. A nuk është koha, zoti Megjiti, sepse në fundit zoti Ahmeti pa forcën e votuzve, mund tjetë në figurë... Dhe të bashkëpunëtorë, be. Dhe të bashkëpunëtorë, mund tjetë në figurë, një figurë historike, e cila ka bënë ndryshime, por mund të përfundoj dhe në histori. A nuk është momenti që ndoshta ju... Me që në histori Aljamete? Me që edhe në histori, pse jo, sepse është luftë politike. Ju mund të mbani figurën e zotit Ahmeti në BDI si themelu si njëri që ka kontribu. Shile dhe përja Ibrahim Rugovën, a? Absolutisht, edhe pas varit, edhe pas vdekjes, gjithë shka. Nuk humbet investimi i ti historik. Mirë po, vjen një moment që një lider i ka kalu koha, nuk mund të ndjek trendin. Dhe tani, në që se ju nuk e bëni, zoti grupi e bën. Zoti grupi momentalisht është duke e marë komplet komplet menagjimin e BDI-s. Në me thëmë, BDI-a, ju me gjithë se jeni një ndër figurat kryesore të BDI-s, ju thuaj se nuk keni asë një pushtet në ekzekutiv. Nuk keni asë një pushtet më brenda për brenda BDI-s. Gjithë shka fillon dhe mbaron të zotit grubi. A nuk është kjo një moment që ti thoni zotit Ahmeti o na jep, na hap rrug, o të të nëzjerim prej rrugë, që është legjitime? Mire bonë analizën dhe mire përfundove. Pra, dikush tjetër mundohet para kohë të pensionon Ali Ahmetin, ose për të thonë se unë dhe Ali Ahmeti jemi një,
Po aty nuk përfundon, domethënë misioni i Artan Grupit. Ai fazën e dytë do del që do thot Ali Ahmeti jamun ose Ali Ahmeti ose është e shkuar. Dhe ne e pranojmë, e duam, e respektojmë liderin ton, Ali Ahmeti. E thashë edhe publikisht dy shërbim edhe me vite. Po këtë rast pra ne shohim një që tendencë, domethënë bash aty në që u ka dhënë pushtetin për ta nxjerrë në hije Ali Ahmetin dhe një ndër arsyet që na bën ta ngrem zërin është kjo. A na kuptojnë drejt, nuk e di. Pa penzion edhe ju bën hije kryetarin Ali Ahmetit duke e apostrofuar vetëm Zotin Grubi. Sepse ju e vetë Zotin Grubi e mbani Grubi fajpërtar, toni fajpërtar, toni fajpërtar. Me kanë të mire me këtu, me... Po jo, për pës juve. Me një sekretar shtetëror, me zëvendës minister, e rendit është fillim taj bilet zëvendës ministri parë. Deri dje dhe sekretar organizativ, sekretar general, krejt kushtetin dhe më tonë, që ka vu në funksion të vetë vetës dhe të tjetërsimit të bëdis, pra ndaj është edhe reagimi dhe më tonë që kundrejt ati. Për tani, te themi kështu traq. A jep zotri... Mbetet, mbetet, pra edhe njerë. Nuk o problemi, a e dum dhe a respektojmë ne Ali Ahmetin. Po jo, vetë të qatësimi, kërkesa vë shumë. Tjetër, qëtër gjë. A do shkon vetëm që grana, a do vjen edhe të ne, është qëtër qështje. Fundi fundit, Ali Ahmeti ka qenë baba i partisë, ka qenë prindi i partisë. Edhe në kalume ka pas fërkime, mos pajtime, a i ka qenë i fundit që i ka ullet të grupe dhe i ka gjetë një zhjide, ka gjetë një kompromis. Dhe më thonë, edhe është një ndër arsye që i ka krejtë rrimat në fund, dhe më thonë, kam përkondu të Ali Ahmeti. E tani, për këto dy vjetë, a ka shfaqë, qëfar do shpreje të kompromisës, zoti Ali Ahmeti? Unë e presë, edhe tash, kur ka një tendencë për të shëndru partin në klan të Artan Grupit, që kryetari jonë i dashër, mos jetë ombrellat i klani, po ta këthejmë Ali Ahmetin të jetë lideri dhe kryetari partijës, i cili dhe jetë për gjithë dhe për, dhe më thonë, në funksion të gjithëve. Sepse për ndryshë që ka... Ajo ka qenë, dhe më thonë, ajo e ka bo lider dhe ajo e ka bo fitus në këto 20 vite. Jo marje e anës të një palja dhe tjetër. Fundi fundit, nëse ne, pa pushtet, dhe dalim balafaqohemi në teren dhe kemi një përkraje, leti shefet ato tjerët, aje që ishe dhe statusi jo, leti dalin këto të me pushtet, me ministra, me krejt ato forës politike, dhe të leti lene dhe ato të shef ku janë të baza, dhe si do kalojnë të baza. Dhe i mandej të bje përfundimin si lidere i partijës se a janë të drejt apo jo. Po, a bon të kuptej unë, ndoshta të thjeshtësojmë pak edhe për publikë. Ti për të përgjigjet mu jo. Jo, të thjeshtësojmë bisedën. A ka një mesaj drejt për drejt për Zotin Ahmeti? A jeni duke i thënë Zotit Ahmeti që do të toleroni deri në pafundësi me mbështetjen që e jep Zotit Artan Grupi, ose ka një vijë ku do të thoni edhe Zotit Ali Ahmeti, Zotit i dashën kryetar, këtu është bo? E valha. Ne nuk kemi agent tjetër, ne nuk kemi dhe më thonë alternativ tjetër, nuk në kanë zidë një kush, pra është zëri i qytetarit dhe zëri i joni pasër dhe sinqert. A do nga toleron Ali Ahmeti, mund del nesër Ali Ahmeti, të që këto djem, të mirë dhe rridje, po sot e kanë thuj statutin i përjashtepi partijë. Pra nuk mund t'i paragjikojmë në gjërat. Ne dhe mundohme me metoda demokratike, me analiza, me revizion, t'i themi që kryetari jonë duhet të reflekton. Po ma shtrohë. Duhet të dëgjon zërin e qytetarit, dhe duhet bërë një ndryshim për të esë për para. Nuk reflekton, nuk ju dëgjoj. Unë jam optimist, unë jam optimist. Mirë po, a ka një mesaj? Pse duhet, dhe më thonë, jo, oke, ju jeni optimist. Unë nuk jam optimist që do t'ju ndëgjoj. A ka një mesaj të drejt për Zotin Ahmeti? Që ne ju respektojmë, ju vlerësojmë, ju duam, ju jeni i pagabushëm, i pakontestushëm e gjithshka, dhe jeni duke bërë gabim. Dhe ne për ju tolerojmë, po i japim gjitha faktet edhe argumentet e duhura për të reflektuar, dhe ju nuk reflektoni. Deri ku është vija që ju do t'i thoni, Zoti Ahmeti, kryetari dashun, o reflekto, o indajmë rrugët. A ka një vija, a ka një limit në këtë formë? S'keni arritë deri atë. Unë për nga natyra jam optimist, edhe kësa e radhe jam optimist. Rastisht ose jo, me këta dy figura, Zotin Grubi dhe Zotin Osmani, pra nuk e kam personale, edhe atërë kemi pas një përplasje, sa duhet të ndajemi nga Gruevski, apo
duhet rrim me të. Ju kujtohet mirë kur promovoj edhe qeverin me Gruevskin me 8 tresor ekonomik nga mediumet nga Shqipëria, zoti Grubi. Edhe kritikat e Vëmarosi, nuk je drejt kritikosh Vëmarosi, ke qenë inventari i Vëmaros, edhe atër kemi qenë pak. Unë në vzatit e Uta, po kemi dalë fitues. Unë mendoj që kryetari janë ka përvoj shumë, ka burimet informatave shumë, e do bëdihin ma shumë se ne, edhe mendoj që do gjenë zhjithë, do reflekton këtë situatë për të mirën e bëdihis dhe shqiptarve ma qeni. Pra unë jam optimist. A jep kryetari Ali Ahmeti, mikun e ti prej 4 dekadash zotrion Musa Xhaferi për Artan Grubin? Këtë pyetje e mirë, t'ja parashtron zotit Ahmeti, nuk mund të përgjigjem unë, dhe më thonë. Po nëse nuk e largon zotin Grubi, ku do të sjell kjo? Unë në largimin e? Uroj që do gjen zgjidhje, dhe më thonë, për të mirën e partisë, për reflektim, ka vend, nuk them që duhet përjashtohen, dhe më thonë, sepse ato kanë kontributin e tyre, kanë bëhet mirë për BDI. Ka vend edhe për Artanin, edhe për Bujarin, edhe për tjerët. Po, ama, dhe më thonë, në këtë rast, pra, këto argumentet janë para, edhe para argumenteve, dhe më thonë, duhet të reflektohet për të mirën e situatës. Dhe një dilem tjetër, sepse, ndoshtë më falë, bëni se... Kom dilema që më du më një sharu. Jo, është te për pozitive, dhe unë jam i tharja asaj që partitë politike duhet në vazhdimësi të reformohen, sepse në atë forum kryohet hapsirë për talente të reja. Ma shpikon që në kupto me reforma? Me reforma në nënkuptoj ndryshim edhe të mentalitetit, edhe të njerëzve, edhe të kapaciteteve cilët vendosen në funksion. Mirë po, parahyrje e gjithë iniciativës të cilën me shumë kredibilitet e utheqë zoti Mexhiti, sepse ndoshta më shumë se gjithë tjerëve ati i takon të utheqë edhe për shkak të fitoreve dhe mbështetjeve të cilën e ka në basë. Mirë po, njërzit të cilët i qëndrojnë prapa, nuk janë njërës të cilët paraqesin reformë, zotit Mexhiti. Prapa Ali Ahmetit apo prapa? Prapa zotit Mexhiti. Dhe këtu unë po të them që ju po bëni luft për reformë e njëri unë i cili është personifikimi i dështimit të BDI-s 10 vite në bashkëpunim me VMR-ja. Dhe kjo është zotri Musa Xhaferi, që ka qenë në të njëtën pozitë si zotri Artan Grubi, dhe ka luajtur pothuaj se në të njëtën formë dhe të njëtën mënyrë si që pëlluan zoti Grubi, duke centralizuar të gjithë pushtetin mbi vetë vetë. A nuk është, do me thonë, për ju një, përsa ko që ju jeni në krye të një reforme, para dhe prapa ju është në zjerni njërës të ri cilët do të ishin pasqyrimi asaj reforme të cilën, për cilën ju keni vizion që i duhet BDI-s? Dhe më thonë, në prapa vijë aty ka pas dikun në preskonferencë, nëse ke fjallën, ka pas dikun 30 persona. Ka pas edhe 3-3-a. Ishen këshiltarë të qytetit Shkupit, vajza djem, të dëshmuar, ishte forumit rinjohet. Mirë po sufleri prapa jush, ishte zotri Musa Xhaferi që ndërbinte edhe në fjallët uje. Nuk e mohoj. Mirë po, du të thëmë që ishte një kombinim. E para. E dyta, nëse ne do kishë do pretendojmë që të hiqet kjo ekzekutiv dhe ne që aty jemi të hymë në ekzekutiv, do kishe shumë drejtë. Pra, nuk ka pretendime, as Musa, as Nevzati, as Blerimi, po as unë, për të kishe në ekzekutiv. Mirë po për të marë partin, po? Përgjëtësi, në parti jemi. Pra, një parti serioze, që ekziston 20 vite, njerës të cilët i ka pas në pozita kyqe, si që është rastin Xhaferit, 10 vite, zëvëndskri ministrë, si që është Nevzat Beta, Bashkim Asani, 20 vite e ka në dhejqë BDI në Vëstivarë, si që është Blerim Begjeti, dhe më thonë në pozitat nërishme, e Visarganiu e tjerë. Edhe në fundit edhe vetë ju, 20 vite jeni. Edhe une, unë s'kum qenë ekzekutiv, dhe më thonë në nënkretar i vetëm që s'kum qenë ekzekutiv, po nuk do eshë punë e menshme që këto njerës t'i hudhësh jashtë. Jo, absolutisht. Pra këto jenë mënyrën matë mirë mund t'a banë kryetari këshillit mbikëqyrës Musa Xhaferi për t'a mbikëqyrë punën e ekzekutivit, për t'i këshillu ekzekutivit, për t'ja u tregu rrugën që ka esë, për mësë me i bo gabime që i ka bohaj, dhe diri këto është gjithë shka okej.
Absolutisht, asgjë personale me atë. Me vetë faktin që unë them, nuk kemi pretendime ne për të futë në ekzekutiv, po duhet shkon kjo ekzekutiv për pashak mos për performancës, dhe të vinë djemë dhe vajzat e reja të cilët janë të pregaditur dhe janë në frymën e Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe do i qëndrojmë besnik programit të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe identitetit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Po juve po i dërgoni kujt për asi, pro. Do kishi shumë tëni drejt, nëse ne do kërkonim, do më thonë të hiqet Artani, të vjen i Zet. Mirë po si qytetar, do me thënë, unë kur ju shohë si qytetar, më jepet ajo për shtypje. Do t'jemi kështu sinqert. Qka nëse aty do dildin, do me thënë, për të kërku reform, do djem tri dhe vajzat të reja që janë anonim. A do e këshim marë seriosisht atë punë? Pra nuk do ish paracitje serioze, që do me thënë, ka mbështetje serioze, ka elektorat në bas veti, ka përvojen, do me thënë, për të bënë ndryshimi. Pra, kretë ato që janë në preskonferencë dhe me mu janë në funksion të ndryshimit për të mirën e BDI-së dhe ju për të zamencu njëri me tjetëri. Dhe ju përkoni që zoti Musa Xhaferi dhe zotri Nevzat Bejta dhe të tjere... Nuk kam pretendime. Nuk kam pretendime dhe do të lënë që zhvillimi i BDI-së të vazhdoj në formën që do të kryojnë hapsirë për njërës tri? Dhe ndimojnë BDI-në në vijën e dytë. Dhe jemi këshiltarët e trive. Dhe jemi suportusit e tyre, dhe i tregojmë rrugën atyre, gabime që kemi bëne, pra këtu është pojenta. Me shumë drej do keshe nëse ne do kishme kërku të zavendësojmë. Zakonisht të zhvillimet kër jam brenda partive, politike, tase e disa vite, mundohem gjertë jem shumë i kujdeshëm, sepse fundet jenë interesante, zakonisht fundet jenë ondoni bete shumë me ashpër se sa me opozitën, ose ndoni kompromisë. E pyta për kompromis, ma i përsmë përgjithë. Për këto dy vjetë, si grupi zjarët, a ka shfaq që farë do forme zotri Ali Ahmeti kompromis nda josh? Në që farë do forme? Se dhe ndërprejmë benin. Konstituimi i kryesisë së re ishtë kompromis që u mirëprit nga gjitha grupet, nga gjitha strukturat dhe ishtë një pik ndryquse, pik do me thonë pozitive për lëvizjen e Bashkimit Demokratik. Pse u ndërprej kjo, nuk e di. Në kërkesa tuaja për largimin e këtij ekzekutivi. Nuk kemi, do më thonë... Nuk është e sotit kjo përqështja, sotit grubi. Nuk kemi të ngurt, do më thonë, që ne e dim që në fund prapë në tavolin dhe ulemi, dhe jemi të hapur për kompromisë, për të mirën e pëdisë. Kur flasmi për kompromis, do më thonë, dy palët një farë forme, dy tabore duhet të shojnë diçka, ose duhet të shojnë pe. Do me thonë, me një pytje konkrete, qka nëse mund vijet në një fasë saktume të kompromisit, në një farë forme që flasë gjithë një në politikë bërjet, se pozicionit kryesore janë në politikë bërjet në partijës. Në ekzekutiv mund të shkonë ajë, mund shumë, po dijet si funksionën. A mund tjenit gatë shumë në një kompromis eventual, nëse shkonë kjo zhvillimi që në një moment saktume, zëti Ali Ahmeti, të ju thotë edhe grupi tuj, edhe pjesës tjetër që t'ju lëshoni rendin një palës të rejtë komplet. Dhe mëse kjo është një nga mënyrat e kompromisit. Unë e thashët, me vetë faktin që kërkojmë të bëhet ndryshim në basë kriterëve, ka punu, letë në bindën që ka punu, dhe lëshë për parti, jo për ekzekutiv. Nëse shkojnë. Ta kanë qëllim ndryshimin e BDI-së në ekzekutiv. Po mira, mu partia është ta që delegon, fuqia në parti. Po ekzekutivit dhe partia janë bo një, është vetëm një, Alban Grupi. Ta është le të thonë që është një. Ajo është realiteti, nëse se thonë ato e themune. Po e ti e thupë, ti si zoti me gjitë, si në ngretari BDI-së. A ne për në ekzekutiv, me vetë faktin që nuk kemi pretendime, ne të jemi pjesë ekzekutivit, është kompromis. U mendoj për në parti. Parti, bas tre vite dhe është bëhë kryesia, du të pritët kongresi i arqëm është edhe një vjetë, në kongres dhe debatohën në të buë. Pa tash është tema ekzekutivit. Për ekzekutiv, ma shumë se kjo, qëfar kompromisit bëjmë? Nuk kemi pretendime asë njëri prej neve. E tani, a ma thonë një lutë në ma deshifranin, se përdu me ditë e keni dërgu për osi, zëpëja Aljametit? Politika është artit mundshmës. Ne jemi për kompromis, nuk jemi dhe me thonë që e bëjmë këtë punë me urejtje, me inatë, me ato. Ne mendojmë që nuk jemi. Deri tash realisht pala tjetër, përveç këtyre provokimeve ose përgjigjeve për mes videoje tjetër, ka qenë e heshtur. Realisht, as nga Zoti Osmani, as nga Zoti Grubi. Ajo e heshtje arogante është, Zoti...
Jo si kompasë në momentin, nëse mund ta çojmë porosi. Jo si më kon këtu, jo s'di çka. Apo i dërgoni porosi zoti Alametit kur thoni mos se djeg organin për një plesh. Kush e organi? Se s'po më intereson plesh i organit për mua. BDI është e pleshti kush o pro? Tash mendoj qarta janë ato. Po jo, jo. Do të thosë se kjo është fjalë popullore, domethënë BDI ja organi, pleshti. Kujt i keni thënë plesh? Do të duhet shkojnë. Kit Mirë, tash mos ta. Ama no, ju e keni thonë. Sinqerisht e kam ju e keni thonë. Se kam thonë. Ne flasim duhet të përdorim ato fjalë popullore që janë më afër popullit, domethënë se nuk kemi asgjë personale. Këtë rast domethënë për ta kuptuar më mirë qytetari, e përdorim, ha, domethënë mos ta djegim organin për një plesh ose për disa pleshta. Këtë rast është shumë e qartë, nëse tash e ilustrojmë ata, jo vetë hym natë personale. Po është edhe përshtypja në opinion. Po nuk ofendo dikon. Po jo, ofendim, është ajo lavdruse keni kërkon. Plesh të nalonë se komunimi, thonë plesh të... Ne kemi dalë për t'i lavdrujnë, ne kemi dalë për t'i kritikuar, për t'i konstatuar realitetet. Tani, është fitu për shtypja që i kini gjetë fajtor të përbashkët, për të mos bëma të BDI, zotërin grubi për këto 20 vjetë. E thatë ma herët, infrastruktura kemi pritë shumë, ekonomia kemi pritë shumë, për këto nuk janë të sotit. Autostradat, blatë, shkup, nuk është të sotit. Asë prej 2000-ës nuk është, nuk është, kuptoni. As kanalizimin zaj as nuk është. As nuk është shkolla në Reqit që tash u bëu, do të thonë shumë më herët nuk është, kuptoni? Emërtuesi përbashkëtar ta grupi ka fajt. Qytetari, opozita, analistat, a mirën me Kovacevskin, a mirën me Lupsho Gjergjevskin, a mirën me Branko Cervenkovski. Kur ka qenë Branko Cervenkovski kryeministër, janë marrë me të. Kur ka qenë Musa Gjaferi, dhe më thonë, ka pas kritika publike, ka pas letër të hapur prej Sadulla Durakut, nuk vetarit partijës. Po, kom hullum të. O gjithë kompromisi. Dhe më thonë, është trajtua e pjesa e UÇK-s në Likov, me zbutjen e situatës, me zgjedhjen e problemit. Është kritiku Indiri Abdilashim Ademi, është kritiku Hasbilika, është kritiku gjithë njëri që ka qenë në atë karike e cila shumë nxehtë. Do shumë normale, pas njëri se ka ndru. Kur të shkon në Artonin, nuk do mirët kërkush me Artonin. Pra ne mirëme me funksionin, me pozitën e ti. Dhe shumë legjitime është. Pra nuk ka këtu asgjë personale, asgjë jashtë normales. Tani. A nëse dum tash të humbim një pjesë debatit këtu, edhe të him tash edhe qeverisjen e Musës, edhe të krejtë kryzëzame të këmisa atjerë, okej. Po, dhe që në këtë formë, publike. Qytetarit sot i intereson, qka bënë kjo qeveri? Nuk mundet për krizën energetike tash, dhe me thonë, të akuzon një qeveri para 15 viteve. Amo për autostradën, nuk është një që krizë energetike, si autostrada Blace, si autostrada... Po, pra, da i bëdija, dojerë ka pas 20 deputet, dojerë ka pas 15, dojerë ka 10 deputet, pa e ka pagu i qmimi. Mirë po, dalimi është që atë shumë më tepër debati është bo mbrenda BDI-së. E jo, mbrenda kryesisë. Dhe më thonë, kanë qenë evidente ku kryesit e BDI-së kanë zgjatë, edhe maratonike kanë qenë. Ka pas edhe përblasje, dhe më thonë, shumë tash për mbrenda. Po, kanë qenë parimore, kanë qenë, dhe më thonë, shumë drejtë për drejta, dhe mendoj se një nga faktorët kryesor që BDI, dhe më thonë, ka qenë fituse në këto 20 vite, ka qenë pikrish këj zëndryshe... Shka këj debatit mene? Debatit mene. Atara ka ndrua Ljahmeti? Mirëve tash, vazhdimisht do këthejmë jatë. Ama po pra, kryetarë është... Po... Ta pri filimi kryetarë është, që më thënë i të mi... Ka përgjëtësi për atë. Po, ma të përgjëtësi dhe ne, ndoshta, s'kemi folë sa duhet. Se kemi ngrejtë zërin sa duhet. Kemi prit 3 vjetë bëhen organet. Nuk kemi zjedhë dhe metod tjetër për të bëhë presion, për t'i bëhë ma shpet ato. Nuk hiki përgjëtësi sa zvetë. Ka përgjëtësi edhe kryetari, se fundit është kryetari partijës. Por këtu, dhe më thonë, pushteti është përqëndru të një figurë si asë njerë më parë. Mbro, dhe më thonë, si asë njerë më parë, dhe më thonë, ne nuk kemi dalë të nga dëshira, se fundit unë jam nën kryetar partijë, isha shefi grupit parlamentar, jam deputet, më mjaftojnë këto pozicione për 4 vite, dhe më thonë, për ta... për vetë knatësi ose për realizimet individuale. Formën e funksionimit, zotja Ameti tashe 15 vjetë në atë formë e ka posë. Kur gjo pushtet nuk ka ma shumë artan grubit, sa që kishte Musa Gjaferi... Zotin grubit dhe zotin Osmani, dega qaj, nuk e ka... Nuk e ka caktu si ka qenë për para. Formën e... Nuk pajtojnë. I pari, ose... Nuk kanë zirë video incizimi, ose video klipe
As një examen së kriminisër tjetër. Jo, jo, për, ne, a për tjetër kohë, kanë teknologjia të? Nuk është më shef as njërë pas Salih Ahmetit. Unë e di shumë mirë, më thonë ka pas tubime me qytetarët, ku e kanë zirë ekzekutivin të teatrit shqiptar, të salat tjera, dhe i ka thonë urdhnoni e qytetar, urdhnoni popull, parashtroni gjithçka këtij ekzekutivi. Është gjerësia e ekzekutivit, po i kanë ndihmuar që të përmirësohet dhe të jetë, domethënë, i përgjithshëm gjatë mandatit sa është në ekzekutiv. Nuk ka mund të ekzekutiv mos jetë në kontakt me bazën ose mos të hap telefonin, domethënë, antarit më thjesht. Me shumë përgjithësi. Nëse kapmi dronca ose momente të caktuara, siç i përmend këto raste, okay. Domethënë mund ndodh, ne mund ta kapmi edhe anën e kundërt. Forma, unë them që forma e funksionimit të Zotit Ahmetit, tash e 15 vjetë, që ndron fuqishëm, sidomos mas funksionarit të parë që e vendos në ekzekutiv. Asni, sa di une, sa i përcjellmin, asni ndryshim nuk ka me, në raportin Ali Ahmet, Artan Grup, Ali Ahmet, Musa Gjafer kur ishte, ose Ali Ahmet, Abdyla Qimadem. Ose Azbilika. Do me thonë, ose Azbilika një ku ma të shkurt ishte realisht. Ka qenë ashtë? Shumë kohë shkurt ka qenë, po flas me këta që ishin më gjatë. Qysh po mënenja ka qenë? A është mbrojtë sigur grupi? Hasbilika? Sa ka qenë Hasbilika? Shumë shkurt ka qenë. Nën muja, sa ishë në 10. Na po flas me për... Ka pos ose kjo sot që nuk ka qenë asë njerë në bëdik. E pse Zoti Lika nuk kur nuk panë ku për të? Si është Fatmir, ndë njerë edhe mu më kryojt për shtypja se lufta nuk bëhet për BDI-n, për lufta bëhet kush dhe jetë më afer Ali Ahmetit. Ose cilin të mi përdo ma shumë se tjetë. Edhe në fakt, unë dhe isha shumë, jam shumë në fakt i gëzum, që ky grup i ka hyrë një analize të thellë përmbajtësore të programit realizum prej qeverisë, ku një pjesë të madhe pushtetit e mbanë edhe BDI-ja. Mirë po, në anën tjetër, më thënë, për mua ngelet ende jo e sinqert deri në fund iniciativa për sa kohë që gishti nuk vendoset drejt tek Ali Ahmeti. Dhe unë mendoj që ju nuk duhet në pafundësi edhe me optimizëm t'i thoni Ali Ahmetit ose të prisni nga zotë një Ali Ahmeti që duhet të reflektoj, po duhet t'i thoni, qoftë ju, qoftë Musa Gjaferi si shoku më i afërt dhe më i ngushtë i Ali Ahmetit, t'i those që ke kohë të reflektojsh, nuk reflektove. Ne edhim që mbështetjen e kemi në bas, ti mere Artan Grubin, Bujar Osmanin dhe cilin do t'jof tjetër, përdore dhe dilnim bledhni votat në Qaj Çank, dilnim bledhni votat në Serav, dilnim bledhni votat në Saraj, pa problem. Por ne nuk do t'jemi në bas teje. Dhe ti me emrin dhe me gjithë figurën tënde historike, bëjrun sjellja fitoren BDI-s. Unë mendoj se kjo do të ishte më e sinqert, sepse në qofse ju do të vazhdojnë i këshu, zoti Grubi, do t'ju haj për mëngjes, do t'ju haj gjithve në një fakt, në një formë. Sepse për zotin Grubi, me interes është ble kohë sa ma shumë. Dhe sa ma shumë kohë që ka në dispozicion, aq më shumë do t'jetë në gjendje që edhe ta përvecoj Ali Ahmetin, edhe ta tjetërsoj BDI-n, deri në momentin që ju nuk do të ndjeni më pjesë e BDI-së. Prandaj mendoj që paktën prej perspektivës time, do punë duhet të këputen nëse e keni me seriozitet dhe vërtet besoni se Zoti Grupi është i dëmshëm për BDI. Për këtë, në hamë për mëngjes, si punë? Jo kash pushtet, edhe dy fish pushtet, ka të ka, dhe më thonë se fund legjitimi. Mënyrë figurative, si puna e pleshtit dhe se puna e ordamit kjo. A, unë e përqet në dita. Në mënyrë figurative, si puna e pleshtit dhe se me lorë. Jo kash pushtet, edhe dy fish në jetan pushtet, dhe më thonë, në fund, qytetari, sovrani vendos. Qytetari, të qytetari nuk ka la, e para. A më vendos për zgjedhje, po thonë? Pak me rëndësi është, kanë e mban nga ofër, kanë e mban larë. Ne jemi të kërku, dhe më thonë, vlera demokratike, të ketë debat më rënda BDI-s. Se fundit, ne jemi, nuk jemi opozit, jemi pjesë e pozitës. Dhe ne mbojmë përgjithësi për këtë pushtet. Ne duhet nesër, pas nesër, dalim bashkë me kryetarin tonë, me këto që i kritikojmë, dhe duhet të sqarojmë para qytetarit për regjistrimin e popullsis, i cili nuk është diskutu në kryesinë qendrore. Është diskutu ndoshta vetëm në salonat dhe zyret e zëvendës kryeministrit. Se çfarë, do të thonë,
a ka qeni drejt apo jo? A është gjësht bëhet kështu regjistrimi me qytetar rezident apo jo rezident? Se nëse do ishë kjo formulë, nuk do kishë regjistrimi i popullsisë asnjëherë problem në Republikën e Maqedonisë. Sepse problemi ka ndodhë poshtë regjistruesi shqiptar dhe regjistruesi Maqedoni janë përplasë. Më thonë, në çdo shtëpi, a duhet regjistrohet diaspora, apo nuk duhet regjistrohet diaspora. Këtu ka fillu problemi dhe ka mbaru mandej në prishje të regjistrimit. Dhe ne të kishme dalë me këtë formulë, si në edhe na vetë nuk do kishë problem. Pra, nuk është diskutu regjistrimi, nuk është diskutu iniciativa Open Balkan, nuk është diskutu, do me thonën, përgjithësia e shtabit qendror për zgjedhjet lokale që kemi humbë, pothuajse tërë pologun. Nuk e bisedojmë pse për 30 vota kemi hub Bërvenicën, ku ka pas kryetar shqiptar dhe tash ka kryetar GVMR DPMR. Nuk e kemi bisedu, dhe me thonë, asnjëherë çështjen e Qashkës, ku jemi me regjistrim 52% shqiptar dhe ka kryetar Maqedon. Nuk e kemi bisedu Butelin, dhe me thonë, si teme rëndësishme, me cilën është Qajri Saraj Butel janë gjysme teritori qytetit Shkupit, ku në më thonë me registrim jemi afer paljes Macedone dhe nuk kemi as përse afer me të këshiltarve në administratë dhe problemet të qytetarve. Pra, këto janë qështjet cilët janë shumë të rëndësishme, më parimore, duke u bazu edhe të performanse e tyre, duhet të riktheje debatin në parti, ti diskutojmë këto, nëse duhet, në më thonë bashkarisht në esër të imbrojnë. Kundërtën, spaku, ne nuk marim përgjithësi për atë që nuk kemi pyetur, për atë që nuk kemi debatu, për atë që nuk kemi votu. Që e bjenë kjo nuk marim përgjithësi? Ja, nuk reflektojnë në gjithë dhe atë. Vishpak, Stefan, se përdojmë, që e bjenë kjo nuk marim përgjithësi? O, nuk marim, të jenë tash dalë edhe dhe më thonë të flasë ndryshe tash edhe të shkojtë në esër ditën e zgjedhjeve, edhe të thamë që dhe më thonë të mbroj atë që nuk mbrojë, atë për cilën nuk Atërë do të dëtyrohemi, do më thonë, po, zëtë kryetar, urdhno, mërë të ngrubin, dhe këto tjerët, urdhno, dilë në teren, po, ne nuk mund të amrojmë. Atë e bëjma direkt, po, atërë po thoni që BDN qajrë mund të funksionoj pa juve. BDN në qajrë mund të funksionoj pa izet, me gjitin, mundët. Asë kush nuk është i pasë me nësushëm. Po, e pëse së mundët BDN me funksionu pa Ali Ahmetin, po? Se duhet vim vazhdimisht ashtë të kjo temë? O, dëgjoni, vendime... Unë e pëllu me misionin tash... Jo, jo, dëgjoni, lutë nashë, për regjistrimin e popullësis... Amo për regjistrimin e popullësis, zëtë Ahmeti ka përshëndet... Nuk jam interesun... Nuk jam interesun për lider partije, nuk jam interesun për të zavendësu Ali Ahmetin. Nuk punoj në drejtim. Po, ama, aty, do me thonë, që i kum dhonë kontribut... I kumë dhej, do më thonë, në gjdo me shumë përgjithsi, do më thonë, kumë sjellë fitore në vazhdimësi, do më thonë, aty ku jam. Dhe, do më thonë, i kumë shërbi këto 20 vite. Nuk kam drejtën, do më thonë, dikun ku e ka gabim, të thëmë që jo e ki gabim. Qa, do më thonë, po është po e thoni që edhe nesër në zhjithë në dini me li prapë vota, po më dojnë. Edhe thamë që nesër du të asho Ali Ahmetin fitu si zhjithëve edhe në 2023 apo 2024 kur do janë zhjithë. Nuk du të asho Ali Ahmetin të hum zhjithë. Por vota nuk dini me li. A ma thonit, që të dim? Nëse nuk i sëqarojmë këto punë, nuk mund marë përgjithësi për ato të cilët nuk jam pytun. Kjo është atë që e kërkoj unë mesajnë, dhe me thonë, a është mesajnë dëri të... Po dhe, nesën votat dhe një lëpë me... Dhe grubi që dhe kërkoj votat me... është e sakë kjo? Qëfse nuk na... Si që thatë ma hirë? Qartë e këmë thonë këta. Unë ka pas rrasë edhe në parlament këmë votu kunder. Me thonë, pikërish nga për ato sistematizimin e administratorë. Direkt? Nuk ja ku më thonë publikisht, për me opozitën, nëse do këshin ngrejt iniciativ individuale, jo për qeverin, unë do kësha pëtu kunder. Se shofë si zgjidhje për hapjen, në më tonë, e BDI-së, për ta rikëthi debatin, për ta rikëthi identitetin, për ta këthi në rukët të trejnë. Kujtë i të një opozit? Shqiptare. Oke, në më tonë, tani diskutime që më për hapë shumë, për kjurin alansës për shqiptare. Së marë iniciativ, si ju ka konvenu një ekzekutiv i këtil. A, ju kemi në studio, pjëpës. Dy tema shumë të rëndësishme. E para është alansa për shqiptare për shqirja saj eventuale në qeveri, për cilin kemi diskutu shumë gjere gjatë, dhe kemi arrit në një fa pajtime që mund të jetë edhe për ta shuar ndikimin e grupit të zgjarët brenda parlamentit. Për shqirja e kësaj, 4 deputet që janë majtë, për nuk janë djathë me këto qeveri, me nga 64, me 8 të tjerë, do bëhe 68, do amortizohej ndikimi i juaj dhe i kolegëve dhe bashkë mendimtarëve të uaj. Në parlament? Në BDI, në parlament. A në teren nuk e di, unë e ju për thonë, për hyrën e aliancës për shqiptarët në qeveri. Mirë, në më thonë, këtë qeveri ka fillu me 62 deputet. Sak? Ka funksionu
pa problem. O është ashtu? Jo, bash pa problem, jo. Mirë, ka që, është dështë, jemi, do më thonë, edhe kryetarë të partijëve. Munges, forumi... Mirë, me pak problem. Mirë, po ka funksionu edhe me 62. Pa? Erdhë, pat një moment ku... Zoti Recepi. Këtu ra qeveria, shpëtoj Zoti Recepi. Edhe, ta qeveria ka 64 deputet. Mjaftushëm për të funksionu edhe vitin e fundit, do më thonë, të qeverisës. Okay. Nëse e marim aliancën, prap nuk imrim 80 deputet. Jo, jo. E para, e dyta, çdo deputet shqiptar, pa më parasysh pozit opozit, nuk ka dilema ndryshimet kushtetuese. Okay. Pra këtu është shumë e qartë që përfshirja aliancës në qeveri për një natë rres në vdek djalë. Domethënë, jemi në gjendje ta fusim aliancën në qeveri për ta heshtë grupin e zjarrit ose në edhe ndonjë grup tjetër të zjarrit në subjekte të tjera. A ma lejoni të ndërprej? Ta përfundoj. Domethënë, grup, domethënë në subjekte të tjera. Po. Dhe atëre këtu e kom dëgju, kryetarin tim, ku ka thonë, është, nuk është mirë të ketë shumë subjekte politike, shqiptarë të jenë përçam, shkojmë 5 subjekte në përtakime. Du të ketë një parti në pozit dhe një parti në opozit. Kjo marja oferta për aliancën, është shkatrim, jo tendencë për të shkatru opozitën shqiptarë. E kujt, për të më e kujt, jo lukë, në Ali Ahmetit apo jartan grubit? Jo, këtë rast dhe më thonën... Ali Ahmeti? Kryetari ka ftu aliancën, unë nuk mendoj që është e shëndechme, në më thonë, një vit para zgjedhjeve, pa arsye, se po tjetë që me aliancën, krijojmë shumicë, po thonë që ju besini arsye, si grupi zjarës. Krijojmë 81 deputet, bëjmë ndryshime kushtetuse, është bi politika ndytore, unë edhe përkrajë në dy duhet. Zoti me gjini, nuk ka e tendencë. Në më thonë, është tendenca absolutisht për ta minimizu? Për ta heshtë grupin, në më thonë, këtë zotë pak nësie në bëdi. Kras kësaj, se qelë edhe një temë, një temë interesante me rastin e aliancës, mund kishtë qenë kush do tjetër. Unë mendoj që kjo, normalisht ju me qenë se jeni zyrtari një partia dhe shif një qështjen pak më ngusht në brenda subjektit uj politik. Unë e shoh për te i kësaj. Ne në Maqedoni tash e 15 vjetë balafaqomi në pushtet vetëm e një subjekt politik shqiptar. Dhe ka shumë cikle zgjedhore në të cilin votu si shqiptar ka votu më shumë për opozitën, se sa për bashkimin demokratik për integrim, po falë sistemit zgjedhor dhe formave të tjera, bashkimi demokratik për integrim është në qeveri. Dhe kjo, në shoqënin shqiptare, ka shkaktu një farë disbalanci shumë të madhë. Logaritmi një pjesë e shqiptarëve që në tash e 15 vjetë në opozitë. Po. Dhe ku janë kryesisht me qenë në bashkë votave shijet që shumica e në rreth aliantës, sepse këta struktura e alternative të përgjithësi, po besa edhe një pjesë e besës kanë qenë në BDI, si thush që një farë fraksioni i heshtun. Dhe ne edhe ashtu si shoqëni kemi kapacitete shumë të limitume, shoqënore për shumë pozicione, edhe shumë drejtime të institucioneve kryesore që po reflektohen me dështimin që i konstatoj disa dhe zoti me gjidi që i përmendi, që nuk ka veç puna e këtyne, po është puna dhe mungesës e potenciali shoqënorë. Se ne kemi shku me megalomani ashtë madhe në formimin e institucioneve, kemi shku gjdo qytet të formu teatra, gjdo qytet të formu universitete, etjere, do me thonë, si shoqëni nuk kemi fillu të kalojmë tashma në vetëm në kualitet, se po e shomi sa janë konkurus. Dhe me gjitha duhet gjindet një mekanizëm që edhe një pjesë e madhe shoqënisë që në cilun rreth opozitës të apo ma fuqë të trashme ma thonë kështu, po trashme po thonë, që mirë është në një aliancë në qeveri. Tash edhe ndoshta edhe në qeverin e ardhshme. Pavarësisht rezultatit... Po kujtima kështë opozitë për qeverin e ardhshme. Numra të me folë. Po logarismi gjithë një që të pak të në basë sondajëve, po logarismi ose nëse inercioni fitoreve vazhdo në të BDI-s. Nuk e di që shë logaritë të, zotim e gjithë i sa nga tha, nuk e ndroj artan grubin, u zdalë në teren. A më kuptove? Qitë matematik, qitë matematik? Kjo që tha, kjo kjo tjetër sen, kjo tjetër që e ngritë. Para se, kjo apivion, kemi bo votim online, për me qytetarë dhe gjithë ata që nashojnë me votu, a ka të drejt apo jo grupi zjarit. Për herë pare njësa me marë një opinion, me që po flasim për opinion, e shohim. Po, jo, pytja shumë e thjeshtë në online, Facebook, tek neve, edhe në fot besa e shohim. Po, shohim, ekstrem shumë porosi për vinë, po mundon e mi lezu disa prej tyre. Po, pe bojmë. Bene, pushtetin nuk i për, pushtetin mirët. Pushtetin e jep qytetarit. Nëse e merë historikisht,
dhe më thonë, gjatë kohë, këtu jemi sill, dikush PPD, dikush PDSH. Kur, dhe më thonë, fillimet, u patë formu partia për prosperitet demokratik, edhe për të pas për një kundër, dhe më thonë, për të pas një kundërshtar, për të pas një konkurencë, e inicuën vetë PPD-ja kanë inicuën për të formu partim popullore, demokratike, në atë kohë. Fillim të në dhejtë. Po, lëvizet shkuën në drejtim, prapë, dhe më thonë, koncentrimi ishte PPD-ja, dhe nuk u mund asë njerë nga popullorja, po u mund në mandej filloj lufta me PPD-shën, dhe më thonë, ose PPD-shën e dikurshme, kur mandatin, dhe më thonë, e merë prej qytetare. Pra, pushtetin nuk falet, po pushtetin fitohet në këtë rasë, se nëse shkojmë këtë ide solidare, atërë ndoshta është rrugës më mirë ne si bëdi dalim opozit, ndoshta dhe nga shërben ajo, pastrohet gjaku, pastrohet dhe më thonë idejet më rënda BDI-s, dhe shojmë kush dhe ngellë në BDI në opozit, dhe në këtë formë dhe më thonë t'jallon pa këtyne që s'kan qenë gjatë kohë, dhe pse nuk mund temi gjatë kohë, se këto kanë bu, kanë formu, janë shujt, vazhdimësi, ka pas, nuk mund temi që ka një parti që pretë 15 vite. Zoti Megjidi, një vërtet është, dhe më thonë... Që kemë dikun 15 parti që janë themelu, janë shujt. Një vërtet është që jeni mundu me... Njerë në qendrë si bëdi me boni farë balanci edhe shumë pozicione edhe shumë qështje tjera, keni qenë të hapun në pjesën tjetër. Këta du t'ja njëm edhe ju e si merit me qenë se jemi të kësaj zone, edhe në qajrë në shumë rrasë e jeni të regu edhe keni bo mirë. Sepse... Reflekton lideri, në këtë rrasë të më thonë është merit edhe Ali Akmetit. Ne vazhdoj të mendojmë, jemi me kapacitetet limitume, shoqënore që përna reflektohen në shumë segmente dhe nuk mundet në shumë pozicione të kandidohen ose të emron njerës vetëm të një partije politike. Duhet gjinën mekanizma, unë e di mekanizmin e votimit, mekanizmin e... e cila delegon... Ti po thume dalë me lypë vota për vetë e mi adhon për shtetin tjetërit. Po, a më mirë e najna për lafëqume një problem konkret. Ok, regullat e demokracisë e kena. Mi po kjeti 4-5 ose 2-3 cikle zgjedhore që vota e opozitët shqiptare ka qenë më e madhe se vota e BDI-së. Për shkak sistemi zgjedhore... Edhe s'kam funksionu bashkë. Demokracisë, po. Në më dhe në ka dalë BDI-ja. Në këtë qështje kam. Po, e kanë gjyë ka pak. Ka pak e ngonë. Edhe alianca ishte në pushtet. Êshtë qështja e përfshirjes aliancës në pushtet, është qështje si politika është arti i të mundshmes. I të mundshmes. Do të gërshetojnë intereset e mëtër te për palve nëse do të përfshirjet ose jo. Këtu përfshirë dhe intereset tuaja që jeni kunder përfshirjes tyre, nëse është arti të mundshmes. Do të bëhet ose nuk do të bëhet pjesë e pushtetit dhe kjo ka të bëhet më shumë me me qështje numrash, qështje interesash e kështu me ratë. Do mirë me vesh me kundërshtarë, nga anë tjetër, një pëtyje tje edhe të ashtre edhe një dilemë. A ma ashtu e bjenë, shumë drejtë, mirë në vesh me kundërshtarë të jo me të mi. Po, zakonisht lufta më nga lojtë, ma ashtu. Të ashtre edhe një dilemë tjetër, që përflitet në opinion, nëse enden shumë këlluare jo formale të ngushta, që Zoti Izet Megjiti edhe një pjesë tjetër e funksionarve BDI-së që janë pak nashër, në fund të ditës, në qofë se nuk do të ketë një marveshje për ndryshim, do të bëjmë pjesë e aliansës për shqiptarët, ku do të... Qa thubre? Êshtë biset që flitet në... Ta shumë shpekulime mund këtë shumë, ta nuk mund përgjitë. Une e shtrysë dilemë dhe se si, po. Da është ju e keni mundësin që këtë ta thoni partijet. Ta demantoni. Shumë përgjithësi, që unë dhe ato që janë, dhe më thonë, përreth meje, bashkë me mu, nuk e shohen vetën në një subjekt tjetër. 20 vite, dhe më thonë, jemi identifiku me Bashkimin Demokratik për Integrim, edhe me lonë kretë me dalë, në basë 1 vite, 2 vite, prapë do thënë këj BDI-së, dhe më thonë, pra, deri atomin e fundit, dhe bëjmë qmos për reflektim dhe për ta forcu Bashkimin Demokratik për Integrim. Me gjithat, ka një logik në basë kësa, në basë këtyre shpekulimeve? Pra, nuk ka asë biseda, asë intenca, dhe më thonë për qku dikun tjetër. Në basë këtyre shpekulimeve ka një logik, sepse këto shpekulime nuk bëjmë pa logik. Asë të besa, asë të alternativa, ti potencoj këshu me... Ne fundit jemi shqiptar, kemi komunikim, bashkëbisedojmë. Në basë këti shpekulimi ka një logikë. Për shembul, aliansa për shqiptarët është super e fuqishme në zonën e 6 në Polok, që nuk është
në zonën 1. A ti po fol për mas zgjedhjeve? Po edhe para. Domethënë në zgjedhjet eventuale të parakoshme ose të rregullta. Tash një bashkim. Unë mendova që tash po thu. Okej. Okay. Këtyn e dy fraksioneve mund të krijojnë një parti tjetër fuqishme ku zoti Ali Ahmeti me zotin grupi do të shkojnë në opozitë, ndërsa ju me grupin e zjarrit dhe me pjesën tjetër të AŠ-s do të jeni opozitë. Nuk kemi të interesun për ta defaktorizu dhe për ta përqa faktorin shqiptarën edhe ma shumë në Republikën e Maqedonisë. Do mundohemi deri atomin e fundit për ta fitu betejën mbrenda Bashkimit Demokratik, për të reflektu mbrenda asaj dhe për ta forcu Bashkimit Demokratik për integrim. Pra, me shumë përgjithësi e them që nuk shkojmë as në aleancë, as në BES, as në alternativ. Jo, kjo ta pas në kohë në zgjede si koalicion. Grupa tjetër, dhe më thonë... Vjen të ju. Jo, ka dëshirë të nashe fashtu, po nuk shkojmë ashtlejt dhe nuk jalon bëdi në ashtlejt dikuj tjetër. E tani, ma shpjegoni i lutë në shumë. Artan grubi, se të ashtu. Po se du të me emërtu që shdo, cak, falim diri shumë për këtë se të. Sidomos Artan. Sidomos Artan. Zotri me gjitë i lutë në shumë, ma shpjegoni. Nëse, eventualisht, po e thëmë edhe datë, për shumë javën arshme, kemi Zotin Taravari kom ta në zdjetë tregova, dhe do e diskutojnë me këtë punë, se a ka gjas apo nuk ka në një periud të shkurtur, apo një periud një javëshe, dy javëshe, që alianca me Zotin Taravari, me Zotin Ahmetit të pajtohen për përfshirë në qeveri. Kjo, për grupin e zjarët, është e papranueshme. Po ato që s'po e dim publikisht, as publiku, as neve, është se që kanë ndodhë me përfshirën aliancës në qeveri. Kuptoni, se ju thatë, le të njekin votat me Artanin. E kuptova, Artani ka fajt, e kuptova. Çka nëse vjen edhe kjo, për cilën edhe ju, dhe unë mendoj që është bërë për të eliminu ndikimin e grupit zjarët, ju bëni çka? Para, do më thonë, nuk duhet kuptohet keq, se nuk jemi kundër aliancës. No, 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 nuk e thash. Asë ndaj zotit Taravari, jo. Cilin e kam mikë. Në më thonë, edhe e ku moru, ishtë shola ka sukses në subjektin e ti, po ndesha të potencoj që nuk ka asë një argument politik të shëndosh për marjen e aliancës një vit para zgjedhjeve në qeveri. Po ndodhi. Nuk e shof asë të shëndeshme asë për aliancës, që shumë rëndë e kenë, ta e justifikojnë para antarësis vet, para strukturat veta që dëbohën patëricë e Zotit Grubi. Mirë, po ato kanë drejtën të vendosin, se fundi-fundit janë lider. Po, Zotin Grubi, s'ashtë të negociu me aliancën për shqiptarët, Zotin Ahmeti. Po, ju, po e thani, po ju, po e thani. Unë e thashë qëndrimin, nuk kemi asgjë kundër aliancës, ne e vlerësojmë që nuk ka asë një argument të shëndosh politik, në më thonë, për marjen aliancës në vitin e fundit, kur kam betë bugjeti fundit, të futat në qeveri, sepse mendoj që është tendens për ta dëmtu opozitën, nuk do ketë një opozitë shëndosh shqiptare, nuk do ketë një korrigjues, domethënë të BDI-s apo të pushtetit. Jo, një korrigjues më të madh realisht tash për tash. Atë hapësirën e keni dhënë ndaj qeverisë. Ndoshta vetëm vetëm banë fjalë vlerësimi zoti kryetari Ali Ahmeti që neve na shkon domethënë për me kritikë. Jo, kjo është merit e zoti grupi. Se zoti grupi ju kanë dhënë ta korrigjoni. Na, po në çdo kështë ka më të mirë. Shuquk, a kuptova edhe te kjo? Po, po, veç unë se kuptova çfarë do të bëni juve, kuptoni. Kjo po thoni, po jo, po sinqerisht po them, po thoni është defaktorizimi i opozitës. Po thoni si BDI që nuk zoheni mu opozita mu defaktorizua. Mirëve tash na jemi. Po pyes me politikisht. A jemi ne ata të cilët vazhdimisht kemi thonë se duhet, domethënë të kemi një parti në pushtet, një parti në opozitë. Në rregull. Po sa është rasti? BDI nuk është rasti. BDI janë pushtet, tjerat në opozitë, deri tash kështu ka qenë. Edhe fundi-fundit t'ja lëm pak kohës, ndoshta edhe nuk ndodhë. Sa para lajmërimi i keni bërë këtu që do futën, i ndonë resorët, i ndonë ato, më ndetë dhe që humbet më abeti. Njona të botë, ja do ndodhë, ja do ndodhë. Kur do ndodhë, do japim vlerësimin, qëndrimin tonë. Po ndryshimet kushtetuese, si do i kalojmë? Ndryshimet kushtetuese, të dhe të votat e nevojshme. Kishim komplet parin përveç zotrit Bilal Kasami që nuk shkojnë në Tiranë. Po me dhe kolegë tuaj partia ka tje, ishte Fatoni, Degës Tetovës, ishte edhe Arber Ademi, shefi grupit parlamentar në kryetari. Kuptoni, juve që pomë, nuk ju thërën, nuk deshet me shku, ju thërën. Jes, kina pas ftesë. Nuk kini pas ftesë prej, kryetarit Ali Ahmeti, apo për zotit grubi? Ja,
aty ka qenë iftum, zoti Ahmeti. Zoti Ahmeti ka bërë përzgjedhjen e ekipit me cilin ka shku. Do të thonë s'keni qenë iftum, po të ishte do shkonit. Tim pronomi aty. No, po pyes. Sa i përket ndryshimeve kushtetuese, sa ta që ishte muhabeti për ndryshimet kushtetuese, pak të në publik, kështu në dollën? Po, do shojmë, nuk patë konkluzion, dhe më thonë që në opinion, nuk ndë gjonë dhe konkluzion për bashkët, ka ta shpekulime se që është bisedu, të kështë bisedu, sa i përket ndryshime kushtetuese, dhe më thonë, unë dhe gjdo deputet tjetër shqiptar nuk ka dilema se i votem ato ndryshime kushtetuese, se është vetë një rrugë për integrimet e euroatlantike. Rastësisht ose jo, dhe më thonë, në këtë grup të cilin ne kemi dalë, është edhe Kastriot Rexhepi, i cili e shpëtoi këtë qeveri, se për ndryshe, dhe më thonë, do kishë marrë një rrjet këtë tjetër politike Republikën e Maqedonisë Veriut. Do ishë dikush tjetër kryeministër dhe do kishë këtë tjetër rrjeta politike. Nëse dojmë shkojmë edhe më largë, dhe më thonë, unë kom qenë një pejthtarve, edhe atërë, për ndarjen nga Gurevski, për të një koalicion, dhe më thonë, i cili ka shku në të mirën e qytetarve, dhe më thonë, ka fillu kjo agendë me ndryshimin e emrit e NATO-s, kam një kontribut vogël, dhe më thonë, ka drejtim, dhe këtu nuk shof asnjë dilemë, dhe më thonë, pa më parasysh, mos pajtimeve, zënkave, çka do tjetër, kur vjen puna të ndryshimet kushtetuese, mendoj që është një konstatim i përbashkët, bile edhe shqiptarë që kanë qenë deputet në kuadër të LSDM-s në Parti Maqedone, edhe ato kur vjen ndryshimet kushtetuese janë unike dhe janë pa vëmendje. Pa vëmëron zbët, pa 6 deputet të tjerë zbët kjo. E kjo detyre kujt është? Dhe apo unë bëtë fokusi i komplet politik bërës këto me prapë të lashet partijake për shamë. Për shamë, fani. Unë mendoj se duke e stabilizu shumicën, duke e rezatu stabilitet shumica, mund pretendon, kur i ka sigur 64 e tjerë, dhe më thonë mund shkon ka të leqë. Ti kër e destabilizon një shumicë, kryon pak nësim brenda rrëdheve tua, atë të nditën folë për numërin 80. E pa tash, du të pytët aji që folë për numërin 80. A, bënë një pyetje tjetër. Gjede para kosh makina, jo, apet e një. A, unë nuk besoj, mendimin tim, po kam një pyetje tjetër për zotin Mexhiti. Jemi në 5 minutat e fundit, se në kalëzit Fidoni, producenja. Zotin Mexhiti ka një raport... Votimi nuk kam baru, ka halo votim online. Zotin Mexhiti ka një raport shumë detajum për kretë punën e qeverisë. Po. Edhe, unë e kam parë dhe është dëshprues, nëse ajdo të duhet të argumentoje se nëse është i përmbajqëm, nëse është i thirur në burime, të sakte, njëra e tjetë. Po zotin Mexhiti tha mashtë të mashtë. Po këtë, ndoshta mund të bëjmë më mirë në një debat me zotin Grubi. A dhe kishit pranuar një debat në këtë studio me zotin Grubi rreth implementimit të programit qeveritar. Po, këta shë më zdelë që personale... Jo, jo, mëse ajo është i pari qeveris. Jo, jo, në më thonë, unë dhe zotin Grubi nuk kemi asgjo personale. Absolutisht. Jemi një gjenerat, në më tonë dhe këtë e bëjmë për shak se edhe aji ka funksion publik, edhe unë kam funksion publik, edhe mbojmë përgjëtësi për këto funksione, edhe kur jenë në qeveri, kritikat janë të mirë se ardhëra për të përmirësu dhe nese për të lapdru më atë punë që i kebo. Do me thamë, do të kishit bëjmë një debat publik? Do e kontaktojme dhe zotin Grubi për të parë ato. Sepse dy vezion e ndryshme, apo këtë në porno. Sepse zotin Grubi në kod fundit delë vetëm vetë, nuk pranon asë analist përveç prezentuesit. Përveç Fatmiris, Fatmiris analist, Fatmiris bën pytje. Më ndej më thojnë po ti me grupin e zjarët, jo ti me ndej. Gjoni, është koha po nuk është koha zjarët para koshme. Mendoj që është luks për qytetarën, në këtë krisë ekonomike, duke qenë, dhe me thonë, shumë, një qështë shumë strategjike, dhe me thonë, si qështë integrimin në bashkimin e Evropian, nuk janë të nevojshme zjedhe të parakoshme, po ata varen për ma shumë faktorë, edhe përgjëtsinë, mbojnë ato që... Se e kumë shkru këta, se më kanë shkru disa njerë që tani për pësjuve, se jeni nënkryetari partisë, a ka presion për këti ekzekutive, për mjë bojkotu si grupë zjarët juve në strukturat poshme. Qështë do të qofshën ato, këpëtën i presionit, se ma iret e thatë, jo ma në astiri, po e thatë si nuk e kapat, apo si presion mirë fillë. A ka luftim të drejt për drejt
në njerëzit të cilët janë më të afërt. Po edhe kjo, kjo është presion, shkarkim një nai lon, du një nai tender, mere ti, edhe kjo bëtëm qështë. Ka, ka, mësa devalvoj. No, s'pe devalvoj, sinqerisht e ka. E para, kjo që ndodhe sot në manastir, dhe më tonë nuk ju shërben, dhe më tonë për të mirë. Prej pozicionit ministrit, prej pozicionit dhe më tonë të pushtetit, po aty më mandej mund të shkon edhe një krye shef policie e tjerë, për të ushtru dhe më tonë një loj presioni, ose për ta devalvu të ubimin që duhet të mbojmë ne. Mendoj që vetëm e ngatron situatën, kryon dhe më tonë emocionet e panevojshme, kështu që i bëjt tire dhe më tonë që nuk është në funksion në të BDI-s dhe shqiptarëve, dhe mendoj që nuk dhe përsërisim atë gabim. Ka tendenca për shantazhe, friksime, dhe më tonë ndru një drejtor i sukseshëm në Gostivar, në spitalin e Gostivarit, mund e tjera, për tash ne nuk mund nuk në ka hi edhe të amorim tash rolin e opozitës, dhe më tonë edhe të flasim edhe për imësina, edhe për gjithë shka për opinionit. Amo opozit? Sepse duhem të kontribuim që të lëm një lëm fëtyr, të lëm hapsir, dhe më tonë për një marveshje dhe të vazhdojmë dhe më tonë bashkë. Po për këtu më tepër duhet të jemi të kujdesshëm ato cilët kanë pushtetin, se pushteti është përgjegjësi, po nuk i përhershëm. Cila është forca grupit zjarrit, BDI-s pa grupin e zjarrit? Punë mira ose për të këshia? Cila është forca BDI-s pa grupin e zjarrit? Ju thatë nuk ndryshon kjo konstelacion, nëse s'dalë me lip vota. Besoj që cili, si juve, si zoti Gjaferi, si zoti... Këptoni, cili e keni dhonë këtë indicje? BDI-a pa grupin e zjarrit peshon me vota sa? Këtu është e mërtu grupi zjarrit, në fakt jemi gjysa e kryesisë në ngusht, në kryetar partije, sekretar organizativ, sekretar për barazi gjenore, kryetar i këshillit në bikëqyrës, kryetar komunash, deputet, në më thonë, nuk është grupacion, dhe ajo që është më rëndësishme. Këtu vetëm hatri i matë ndaj kryetarit tonë Ali Akmeti, 1% e madhe e ndëheshtë. Dhe unë jam shumë i bindur që pjesat dërmuese e strukturës, se antarësisë e bashkimit demokratik për integrim, me ndonë si ne, jo për shkak neve. A ka kufi kjo hatër? Po, ne po. Kjo hatër, ka kufi? Nuk e thosë, për edhe pare. Pa dy qasja. Po logu nuk e ngriti zërin, po na dënëj në zjedhe. Ne kemi ngriti zërin, po që edhe sigur nuk përfilin. Mund të edhe të na fitojnë, mund të edhe të na heshtin, dhe marin aliancën. Qëka dhe bëjmë në zjedhe? Pa të pjopës sa përshonë BDI-a pa grupin e zjarë? Nuk mund pretendoj që jam ma i thirur, ma me përgjëtësi edhe ma shumë edu BDI-në se Ali Akmeti. Unë vetëm shprej qëndrimet e mija, mendoj që jam afër zërit të qytetarit, që ta ndëgjën kryetari për të reflektu, për të mirën e përgjithshme. Hajri bov zote që me thonë ma shumë. Demokraci, demokraci, po. Ne dhe luftojmë, flasim argumente, flasim me... Absolutisht, absolutisht. Logarithënje, revizion, performansë, dhe më thonë, që du t'jenë standart i ri në politikë dhe du t'jenë, dhe më thonë... Me shpresëm betet i tjilë, me shpresëm betet, e keni instalu dhe me shpresëm betet si standart i tjilë. E jo pas taj që... Kushtë do qofë, ne... Jo, ka përpëshon të lashët nga SDM, jo në qashtë më dhajë, se që kur kushtë nuk folë. Nuk folën aty, nuk folën. Se ashtu e kam tendinë. Atër është mirë që ka një karakteristikë, dhe më thonë me cilën mund burët BDI, a që në BDI mund të flacësh. Po, mund tjetë ata janë. Mund tjetë ata janë. Nga votimi, mirë. Po, do të me mbyllë të, se përshërë e gjirë. Ashtë në gjromi nuk e di, po me folë kemi drejtë. Me folë kemi, absolutisht. Falënderit shumë, zëti me gjitë që maj shumë. Falënderit shumë. Kemi diskutu shumë pa të klefë për qështë e cilat në interesojnë. A kemi dash përgjigje të cilat jënë matë prejra, po, tani, juve e follët ashtu dhe respektatë. Unë sa di, sa mujta u përgjigje. Po, sa di, sa mujta pyta dhune, edhe realisht Seferi, edhe Seferi, po, Seferi, se këllën e pa Seferi që mu së përnë përgjigje, ta që me përpiti unë e fatë. Falënderi shumë, nga votimi online, nuk e besoni, kemi 1 në 3, ju beson juve. Po mënoj, grupit zjarët e kanë lanë ashtu kolektimi, si se kom lanë, si me juve këto lajë, 1 në 3, 73% kanë votu, më fani, 72% kanë votu që kini të drejt për vrejtjet e juve për ekzekutivin, ndërsa 28%... 2 në 3, do të thush. 2 në 3, tha. 2 në 3, 1 në 3, me ndonjë që kanë gabim. Ta po, nga deshta me thonë 1 e 3, 2 të 3 janë për... Që keni drejt. Janë bashkëllim me ju. Janë 484 vota.
Ju s'kine votu? Vjen mirë, do më thonë që jemi, kjo e vërteton që po e flasim dhe jemi zëri i qytetarit dhe i militantave të BD-s. Poroj që të ndëgjën kryetarit për të reflektu. Kësa vota 670 vota dhe imtash, mirë. Fandiri shumë, respekt, Sefer Fandiri shumë, Beno Fandirit, se ka pas me shku dhe nuk shkoj, juve, edhe juve respekt, kini pas një rast familial, e që maj shumë që nuk janë luzit me gjitit, ju falim drejt për këtë, dhe të shihemi në rast e tjera dhe më të mira, dhe me shpresë që reflekton. Unë uroj që në rast e tjera kemi për ma shumë energji pozitive, ma shumë për projekte, ma shumë për ide, se sa për të argju energjin brenda nesh. Po në herë pa e prish nuk ndreshet. Vërtet, edhe kjo që në lënë fund pa e prish nuk ndreshet, qka do të me prish, o fat me alio. Pandej shumë, respekt, regjia, pandej shumë për mani zonë e zotri, dhe gjithë juve që ishit pash pjesë martë në këtë intervise, kom përdor edhe shumë pytje që dërguat, dhe shihemi të hënën, kemi zotin Taravarin këtë mëni, me shprejse se Feri dhe Beni dhe tjenë këtu, Beni ka një tim, po me shprejse në këtë jetë, apo vëse Feri. Pandej shumë dhe natë mirë. Respekt, kryetar, pandej shumë.